Mosik, mos... 5... Ku lutem, zoti Plushi, lutem, do vazhdojmë, do vazhdojmë me pikën me rroba banjo, me pikën 3 të rendit të ditës. Suksese me vazhdojmë. Fesnik, nëse do të ishe në atë sallë, pra duke folur me kryetarin e bashkisë Kavajës, cila do të ishte përgjigjja jote për Erion Velin? Sonika, falenderoj shumë për ftesën, për lidhjet. Në fakt, e kisha nevojshme që të sqarojë qytetarët e Kavajës për këtë çështje, jo për të bërë replikë me Erion Velin, sepse replikën me Erion Velin, betejën me Erion Velin e kemi fituar me 14 maj, qytetarët e Kavajës, atit i kanë ngelë ora prapë Kavaja, ka shumë problem. Kështu që e ka marrë përgjigjen dhe do ta marrë përgjigjen si ta detë ai dhe kur ta detë ai. Të hym në çështjen në fjalë. Së pari unë kryetari i bashkisë Kavajës dhe kam detyrim për qytetarët e Kavajës, për pastrimin e qytetit Kavajës, sepse unë kam marrë detyrën me 14 qershor në pikun e sezonit turistik. Pra, një atmosferë e pa këndshme në bashkinë e Kavajës, ku asë gjësë funksionante, asë të rëllapsë, asë letër, asë kemi gjithë në bashkinë e Kavajës, por unë ishe detyruar që të pastruaj qytetin, dhe të pastruaj bregun e detit ku kemi pas mira turist që kam vizituar Kavajën këto kohë. Që që detyra ime është që unë të marrë masa dhe në bazë të atyra rregullave që jam vendosur nga paraqitjet e mi, unë vazhdoja rrugën dhe bëja pagesën për inceneratorin. Dhe nuk jam penduar fare që kam bërë pagesën për inceneratorin, sepse kam bërë nder Kavajës për ta pastruar. Por kontrata e inceneratorit është afër korruptive, kjo s'ka diskutim, te di malli kokën, nuk e them unë sekretar bashkie, por e thonë gjithë, e thonë ekspertët, e thonë gjithë njerëzit. Pra ka dalë në dritë e vërteta. Por duke qenë kushtozuar, duke qenë se mandati sapo ka filluar 2 muaj dhe unë kisha përgjegjësi ndaj qytetarëve të Kavajës, isha i detyruar të paguaja të bëj pagesën që kishte inceneratori, sepse kam detyrim ndaj qytetarëve dhe kam detyrim kashi gjithë bizneseve që më, sepse të jemi sinqert, edhe pjesa e inceneratorit presionin e ka maksimum, sepse është vetë tillë ligji që është bërë nga qeveria, korruptiv, që ty të detyron që ti të shkosh të paguash. Pra është një detyrim kontraktori pa diskutueshëm. Pa diskutueshëm. Pra nuk është se e firmosi Fisniku, po Juli, se kishte marrëveshje apo jo. Po, një moment, Fisnik. Zotë Qose, në fakt, sigurisht që ju nuk keni përgjegjësi, po themi në këto momente për sa i përket asaj që është nënshkruar dhe firmosur nga paraardhësi juaj në zyrën që ju qëndroni sot. Pra, por duke u kthyer pikërisht kësaj çështje, duke ju referuar asaj që ju thatë që kjo është një kontratë abuzive, pra mënyra se si është ndërtuar kontrata është e njashme dhe në favor të kompanisë koncesionare. Në fakt, a është momenti tani për ta rinegocuar kontratën, duke pasur parasysh që ne kemi dy, le themi, pikat që nuk janë përmbushur në kontratë, ose të paktën një prej pikave që është mungesa investimit për inceneratorin e Tiranës, që nuk është kryer, pra duhet ta kishim inceneratorin dhe sot është inekzistent, pra sot duhet të ishte në kapacitet të plot. Dhe një pjesa tjetër është që bashkia juaj, dhe jo ju, pra po bashkia që është drejtuar nga paraardhësi juaj dhe që ka firmosur kontratën marrëveshjen e bashkëpunimit me kompaninë koncesionare, paguën edhe për depozitimin e mbetjeve inerte, në fakt që ndjenin time ju nuk e bëni, pra ju bashkia e Kavajës nuk depoziton mbetje inerte, pra dhe nuk duhet paguaj 29 euro për ton edhe për një shërbim të cilin nuk e merë. Pra në këto kushte që ne flasim, a është një moment që ju ndoshta si një nga bashkit, le themi, opozitare tashmë, ta shikoni ndryshe këtë kontratë dhe të kërkoni një rinegocim për sa u përket termave financiare të saj? Në fakt, vetëm për të shtuar pak, Juri ka të drejtë këtu, sepse 40% e të ardhurave sigurohen pikërisht nga depozitimi i inerteve dhe derave, gjë e pa parashikuar në kontrat. Këtë e pranon koncesionari. Unë e kam gretë si shqiptim, e kam gretë si edhe tek firma e pastrimit, edhe tek inceneratori, dhe nuk kam gjetë nga inceneratori, nuk kam gjetë fare bashkëpunim, dhe unë kam ndërmarë personalisht që diku në një periferi të Kavajës, kam gjetur ambientin, kemi bërë dokumentacionin gati, që paktën, sepse më thash, është